Dy ditë më parë, kompania amerikane nga Texasi, Accelerate Energy dhe kompania bulgare Overgas nënshkruan një memorandum mirëkuptimi në Sofje në lidhje me shitjen e gazit natyror të lëngshëm të rigasifikuar në rrjedhën e poshtëm të terminalit të planifikuar të Accelerate në Vlorë në Shqipëri. Sipas këtij memorandumi, të dy palët do të hyjnë në një negociatë që Overgas të blejë deri në 1 miliard metër kub gaz të lëngshëm të naftës të rigasifikuar çdo vit për 10 vjet nga Accelerate ose një subjekt i lidhur me të nëpërmjet terminalit të Vlorës dhe gazsjellësit propozuar Fier Vlorë, I cili pritet të ndërlidhet me infrastrukturën ekzistuese të gazit natyror në korridorin jugor të gazit të Evropës. Memorandumi mirëkuptimit zgjeron objektin e projektit të terminalit të Vlorës të Accelerate për të përfshirë shitjet e rrjedhës poshtme të gazit lëngshëm të naftës të rigasifikuar në Evropë dhe ka potencialin të sjellë diversifikimin e furnizimit shumë të nevojshëm jo vetëm në Bullgari, por edhe në vendet fqinjë në rajon. Për shumë vende në korridorin jugor të gazit të Evropës, aksesi fleksibël në gazin e lëngshëm të naftës mbetet thelbësor për të garantuar sigurinë e tyre energjetike. Projektet e integruara të LNG-s, si terminali Vlorës, janë një zgjidhje logjike për plotësimin e nevojave urgjente energjetike të Bullgarisë dhe të vendeve të tjera të Ballkanit dhe Evropës të lidhura me korridorin jugor të gazit. Ne mezi presim të punojmë me Overgas dhe besojmë se kjo marrëveshje është e para nga disa që do të adresojë mungesën e diversitetit të furnizimit në rajon. Ne jemi të ngazëlluar që fillojmë të punojmë me një lider në industri si Accelerate. Në nënshkrimi kësaj marrëveshje është një shembull fenomenal I përparimit të BE-s drejt diversifikimit të energjisë dhe sigurisë energjetike në Union dhe veçanërisht në Ballkan. Sipas njoftimit zyrtar, kjo marrëveshje vjen pas marrëveshjeve të mbarshme të bashkëpunimit midis Accelerates në emër të Albagas dhe midis Overgas dhe Albagas për të eksploruar bashkëpunimin e mundshëm për ndërtimin e intubacionit të gazit natyror nga terminali Vlorës në infrastrukturën tjetër të gazit natyror në Shqipëri. Accelerate Energy është një kompani me bazë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës e vendosur në Texas, e themeluar në vitin 2003 nga George Kaiser. Accelerate po ndryshon mënyrën se si bota akseson forma më të pastra të energjisë, duke ofruar shërbime të integruara përgjatë zinxhirit të vlerës së LNG-s me objekt afrimin e zgjidhjeve të shpejta në tregë dhe të besueshme për klientët. Ndërsa Overgas është kompania më e madhe private bullgare në sektorin e gazit natyror dhe lider në zhvillimin dhe ofrimin e shërbimeve infrastrukturore në fushën e gazifikimit të veçantë, e themeluar në vitin 1992. Overgas është furnizuesi dhe tregtari më I madh I pavarur I gazit natyror në treg.